Humori i vërtet lind nga jeta e përditshme. Naim Yusufi, i njohur si Gjasela, është një nga figurat më të dashura të humorit popullor kërçovar. Me batuta spontane, humor të pastër dhe mençuri popullore, ai ka ditur të pasqyrojë realitetin e jetës me ironi të lehtë, por gjithmonë me një mesazh. Humori i tij buron nga hallet dhe gëzimet e njerëzit të zakonshëm, duke përcjell vlera morale, çka e ka bërë të pranohet dhe të dashurohet nga të gjithë moshat. Së bashku me Mr. X dhe Gjasela u shndruan në një dyshe emblematike të humorit lokal, duke lënë gjurmë të veçanta në skenën humoristike të Kërçovës. Me pjesëmarrje edhe në shfaqje teatrale në teatrin Gja Derala. Ai mbetet një nga shtyllat e humorit popullor dhe një emër i paharruar i jetës kulturore të qytetit, andaj shoqata Votra e nderon për kontributin e tij të çmuar në artin e humorit.